kohë sa mundet me marë, është interesant se nëse më lënë 5 orë para pasqyrës, me bugrimin 5 orë, muj me nejtë, pa problem. Gjenë diçka me... Gjenë diçka, po. Nga ka ndodhë shpesh edhe bashkë, nora 4 me fillu, nora 9 me kry, po... A të pak lunrel edhe muhabeti, kena që e pak me zgjohë me muhabet, me tregu diqka, shpesher të njëra tjetra dhe shojnë produkte, ndoshtë atreja të provon një produkt, ma shvegom se është të pëlqy, edhe shpesher që ashtu edhe jemi inspiru për njëra tjetrës për produkte të ndryshme, se gjithmonë është ma letë kur ta rekomandon dikush që i besa një produkt edhe thu, po, puja vlejka, ose provon që aty për që aty qatë produkte dhe eshe apo të përshtatet për lëkurën tane. Po, definitivisht. Po, kisha me thonë që tash jeta pak ma dinamike, normalisht që e bën pak ma të fështirë mi a përkushtu vetës në ashta një kohë shumë gjatë. Po. Unë e realisht e dashuraj procesin për më bogati edhe me i kapin, munonat pak të në vetës mi aloni 40 minutësh më bugati për qefi, se kom si një loj meditimi, si diçka që më qëtësën. Kështu që krejtë më varët që shekiju nëse sho si obligim, sho si knatësi që du mja dhëmë vetës edhe një kohë për vetën. Po të klientat, e di që ndoshta shpesher nuk mundesh edhe me zgjat aq shumë procedurën e grimit të ta, se ka një kohë caktume ku kanë me shku në një event të caktume apo diçka. Për afërsisht sa kohë të merë, a dalon klienti prej klientit edhe do shta atë duket që me kohë, me punë edhe pak e ke përshpejtu ndo shta procesin e egrimit? Kisha me thonë klienta që vinë për evente ose gjanat të tila, merë dikun 45 minuta një orë kohë. Ndashta mundemi edhe pak ma shpejt me bo, këm qef me ja kushtu një orë të aman personit mundet me ndodhë ka njëherë pak ma shumë, pak ma pak, po për afërsisht që ato. Amo, ta shumë varet, për shambull në gjirime, nuk e kemi luksin e kohës zakonisht. Mundet me ndodhë që i ki 15 minuta kohë me bo një full glam. Edhe është një pak si sport ekstrem. Për mund t'eshtë qenë një super sfit. Shumë është sfit, po qësh e ceke dhe ti përvoja e bënd vetën, dikur mësohësh. Aden edhe nuk t'vjen më fështirë